Partia Demokristiane mbylli fushatën elektorale në Lezhë. Kreu i saj Nard Ndoka theksoi se Lezhë është qyteti që përfaqëson më së miri vlera demokristiane. Unë ndjem sot krenar që përfaqësohem në qarkun e Lezhë nga kandidat me vlera, me një ekip i cili pa diskutim është ekipi më i mirë i kandidatëve që partitë politike kanë në qarkun e Lezhës. Disa sondazhe që janë publikuar para 3-4 viteve nga institucione të cilat janë skeptik në partijës demokristiane e rradhisin partijën demokristiane fituse me mandat në qarkun e Lezhës.